Disidenti i verë burkinez Chen Guangchen, që u bëj njohur pas aratisjes nga arresti shtëpiak, u largua nga ambasada amerikane në Pekin ku qëndroi një javë. Disidenti shkoi në një spital ku kreu kontrole mjekësore dhe gjendja e tij shëndetësore paraqitet e mirë. Agjencia kineze Xinhua deklaroi se Chen ishte larguar me dëshirën e tij dhe u kishte thënë avokatëve se tani ndihet vërtet i lirë, pasi të drejtat e tij mbrohen nga ligji dhe ai është qytetar i lirë. Një zyrtar amerikan tha se disidenti nuk ishte kërkuar të largohej nga Kina. Njoftimi erdhi ndërsa sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton ndodhet në Kinë për takime të nivelit të lartë. Një zyrtar i ambasadës amerikane deklaroi se strehimi i disidentit në ambasadë erdhi pasi ai kishte nevojë për trajtim mjekësor dhe jo për të kërkuar azil politik, por një zëdhënës i Ministrisë së Jashtme kineze tha se hyrja në ambasadë ishte anormale dhe se autoritetet kineze janë të pakënaqura. Pekini nuk e pranon ndërhyrje në çështjet e brendshme, tha zëdhënësi që i kujtoi SBA-s të bindet ligjeve kineze dhe ndërkombëtare. Disidenti Chen ndodhej në arrest shtëpiak pas më shumë se 4 vjetësh qëndrimi në burg dhe njihej si kundërshtar i politikës kineze të një fëmije të vetëm.